Rikthehen rase do ta propozonin, ja. E bëra unë. Ka edhe propozimin nga Nigeria, po atë është diçka me nuk e di si do të mund tani. Midis Nigerisë dhe Shqipërisë ke do zgjidhet. Është diçka e vështirë. Se është janë tentative edhe në Nigeri në këtë moment që po flas. Po të marrë ty trajnerët. Po janë është në diçka që është në bisedim, menaxherin tim ka thënë edhe si vin tim atje edhe shohim si do jetë. Kështu shqiptarë në rast se do të bëni një ofertë, do ta mendoni mirë ofertën e tyre për të konkuruar Nigerin për ndryshuar mendjen.